E ftuara e radhës në studio është Lefteri Elena Gjoshe, autore e librit Gatuaj për familjen, tradita korçare dhe koloniare, plot 150 receta gatimi. Ky është libri më i ri që duhet ta kemi për disa receta vërtet të mrekullueshme. Mirë se erdhe Lefteri. Mirë se ju gjeta. Kënaqësi të të kemi këtu në këtë studio. Kam në duar këtë libër të mrekullueshëm, sigurisht do të ishte i vlefshëm për çdo anëdhis, për receta që ti ke hedhur këtu. E ke promovuar në Bashkinë Korçë, besoj me një pjesëmarrje të lartë të ftuarve. Na trego pak për emocionet asaj dite. Po. Bashkia Korçë, duke u nisur nga fakti që këto janë receta gatimesh tradicionale të asaj krajine, të Korçës dhe të Kolonjës, e pa të udhës që atë promovim ta merrte përsipër për ta bërë në bashkëpunim me bibliotekën Thimi Mitko, që është ndërtesa e re e bibliotekës, dhe pati pjesëmarrje të mirë, të themi, edhe vlerësim njëkohësisht për librin Gatuaj për familjen. Po tani unë po lexoja pak për ty këtu. Ke mbaruar histori filologjik, vitin arsim si drejtues arsimtare. Për ç'lidhje ke me gatimin? Un kam mbaruar fakultetin histori filologji. Universitetin e Tiranës, fakulteti histori filologji. Dega gjuhë ruse, gjuhë shqipe. Po. Do më thënë, disa vite dhash rusisht dhe pastaj me që u hoq nga shkollat, kam dhënë gjatë gjithë kohës gjuhë shqipe dhe letërsi në shkollat 8-vjeçare dhe në shkollat e mesme. Është vërtet kjo që po më thoni që lidhje ka me gatimin. Kjo puna e gatimit lindi si një pasion, si një dashuri tek unë. Unë nga që kam pasur një mama shumë një koqire dhe e kam, se e kam të gjallë, dhe një edhe vjerën, një grua shumë të mirë, mua me të vërtet mu bë një hobi kjo puna e gatimeve dhe fillova ta dashuroj, ta aplikoja, të gatuaja në familjet time recetat më të mira, pse jo më të shishme, pse jo me veshur me atë dashurin maksimale që duhet ta gatuaja e ta realizoja sa më mirë. E dal nga dal, kjo mu bë me tërmend pjesë e jetës time. Gjatë gatimeve, gjithmonë, nisesha nga kjo, kush e pëlqen në familjen time këtë gatim. Dhe gjatë gjithë kohës që gatuaja syte ati personi, mua më ngelej parasysh edhe atje ku prisja, edhe atje ku përzjeja edhe. Do me thënë, ishte me tërmand një konkretizimi asaj dashurie tek për njerëzit që unë e futa në gatim. Qoftë për njerëzit e familjes, qoftë edhe për miqë, për të afërmit që vinin në shpitime. Do me thënë, mu bë me tërmend pjesë e jetësime. Nuk e ndaja pasaj dot. Puna ishte mësuesia edhe familja, po ashtu shumë e rëndësishme dhe shumë e vlerësuar prej meje. Dhe ke shkruar që prioritet kam familjen. Jam them që i ke kënaqur familjen me gatimet e tua. Besoj se po. Ajo duket jo vetëm në atë fjalën që unë them, besoj se i kam kënaqur, por edhe në shëndetin e fëmijëve edhe të njerëzve të mi të familjes. Sepse unë asnjëherë nuk i lash fëmijët ose bashkëshortin pa bërë, pa menduar çdo hanë nesër, çdo hanë në drekë, çdo hanë në mëngjes, çdo hanë në darkë. Do me thënë, gjithmonë prekuposha jo me bezdi për këtë pjesë të aktivitetit tim, por me kënaqësinë më të madhe. Dhe duke e përzgjedhur dhe duke e veshur me dashuri, edhe recetat me tërmend dilnin shumë të mira dhe shëndetin e fëmijëve e pata ashtu siç e dëshiroja. Pra i ke dhënë prioritet gatimit. I kam dhënë shumë. Nuk e lodhur asnjëherë duke gatuar? Asnjëherë. Gatimi për mua jo vetëm që nuk më lodh, por është një çlodhje, është një kënaqësi e jashtëzakonshme. Edhe kur jam ndonjëherë mërzitur, kur jam ndonjëherë stresuar, edhe kur jam ndonjëherë lodhur, çuditërisht, unë them të ngrihem e të gatuaj diçka që të humbas mendjen, të kënaqem, të heq mendjen. Domethënë, gatimi për mua ka qenë me tërmend një alternativë për të çliruar energjinë negative të organizmit të tij. Po, e mban në mend herën e parë kur ti vendose që të gatuash diçka?
Ndoshta recetën e parë. Dëgjoj, recetën e parë edhe aty në libër kam një recetë, një ëmbëlsir e ftohtë, që është një lloj tarte me një lloj ëmbëlsire me piskota që kur kuptohet e mësonim edhe nga njëra tjetra, edhe mësueset, edhe prindrit, edhe nënat. Por unë e mbaj mend që fillimisht vendosa që ta gatuaj këtë ëmbëlsir me piskota të shtypur, e ashtroni në fund, pastaj me atë që tani quhet ricotta, po atë regjiz pa kryp që e bënin kështu me sheqer, me vez, me pak mjalt, që bëj si pun kremi ajo, dhe i vendosin shtresa dhe me pak reçel, edhe përsi për me pak kështu tip çikolate tip, dhe merte me tërmet e prisnim tamam në ato thelat e bukura, edhe mua tashi më kujtohet ajo recetë, jo më shumë nga shija, që ishte e shishme në fakt, shijonim, por mua më shumë më shfiksuar tek rrëmuja që bëhej mbi tavolinën time, që atje kishte thërrime piskotash, thërrime sheqeri, diku një lug, diku një tas, diku një pirun, edhe kjo me tërmend është një ndjesi shumë e këndshme. Ose edhe një rast tjetër do të ta tregoj se është vërtet shumë e bukur. Mamaja dhe babi kishin shkuar punonin, sepse punonin shumë në fshat, punonin dhe ishin duke shirë grurin atëre, duke shtypur grurin. Edhe unë me motrën time i them, çau të bëjmë në një gjë që të shkojmë atje ku janë, edhe t'i kënaqim. Hajde të bëjmë byrek. Dhe tashi byrek mendo, ne ishim të vogle, unë në klasë të tretë, motra me vogle, se unë. E bëm, gjalp kishim, i bënim ato me kulaçka, ata byre këtë shumë mirë. Edhe djathë dhe gjizë dhe vezë nga këto. Problemi ishte që si do të vinim saqin për mbi atë byrek, se nësë kishim fuqi që ta ngrinim saqin. Edhe e kapnim nga një ranë, unë nga një ranë, motra ime, e vunë saqin për mbi byrek. Por nuk arritëm të nxirën në kohë dhe na i mori pak në të pjekur, na i dogji pak në të pjekur. E ta si e mblodhëm dhe shkojmë ne, tek mamaja, tek babi, ku punonin, e thot, babaj, po këto që nga kanë sjellë këshu? E kure hapin, ta si, o, byre, po kushe ka bërë neve? Po neve na u dogjë pak, do më thënë, unë me atë ndjenjë në fajit. Edhe më thot mamaja, filloj për i rrit një lotët edhe thot, keqe nëna, jo kaqë sa ta ka marë, po si kur shkrum ti ishte bërë, aqë shumë më kënaqe me këtë fund që ke bërë, sa mo do më shijojmë shumë se çdo byrek tjetër në jetën time. Më pëlqen kjo reagimi mamit tonë në atë kohë, se imagjinon nëna tona që na flisnin, mos bëni pise, mos bëni kështu. Më mbushën sit me lotë kur e kujtoja të pise. Shumë emocionuese. E ndërsa më vonë ti fillove të praktikoj receta, si vendose ti sjellësh në një libër, si erdhi dëshira dhe ideja? Po, duke pasur pasion atë gjë, mundosha gjithmonë e më shpesh, domethënë që ti përsosja, ti bëja sa më të mira dhe diku në një moment mbush syri nga një gatim, edhe thash po i fotografoj me telefonin tim, po pse jo, mos e hethe në kompjuter, hodha njëra pas tjetër dhe u bë një shumë e madhe recetash. Jo vetëm këto 150, kuptohet. Këto 150 janë recetat që unë thash, i kam trashëguar nga vëndi, nga Ishabi, nga Korça dhe nga Umartova, nuse, Kolonjë, dhe që i mora prej nënës, që disa edhe prej vjerës time. Dhe, do më thënë, gradualisht, thash, vetëm grumbulloja me iden që do t'ja ulija mbesave të mija. Por më vonë mendova që, po, kur është e vlefshme për mbesat e mija, pse dhe mos e botoj edhe t'u le një pasuri, jo vetëm vajzave të mija, mbesave, se unë s'kam vajza, por edhe të gjithë vajzave, të gjitha nuseve, të gjithë brezit të ri, që bëhen familjare, kryojnë familje, kanë fëmi, kanë bashkëshort, ta kenë si bazë këtë libër që janë receta bazë. Në fund të fundit, kjo është një pasuri e këti kombi. Cila është pasuri? Ja ato receta të gjitha krajinave, Korça ka të vetat, Shkodra ka të vetat, Vlora ka të vetat, Gjirokastra ka të vetat. Por që Korça mbahet për gatime? Pra, pse të mos Korça, thashë, është një trev me gatime dhe me tradit gatimesh shumë e pasur. Fakti që dhe tani, për shumë, në turizmi po lulëzon në Korçë, pikrisht edhe nga këto receta. Pra, vendosa këshu rastësisht, pse të mos i përzgjith.
dhe për zgjodha, thash 150 që janë më pikantet. Jo ato që mund të jenë të leta që I bëjnë, edhe nuset e reja, I bëjnë, I mësojnë nga njëra tjetra. Por ato që vërtet duan atë traditën të shkrirë në atë gatim që Dhe çdo recetë të këtij libri e ke gatuar për familjen tënde? Çdo recetë e kam gatuar një herë, dy, dhjetë e njëzet herë, shumë herë në jetën time. Dhe diku ku shikoja që diçka nuk ishte e saktë. Për shembull, një ëmbëlsirë. Diku është thënë që kjo ëmbëlsirë gatuhet në 30 minuta. Por ndonjëherë për shembull e shikoja që donte edhe një 5 minutë tjetër që ta kishte Po, pjekur, që të bëjët aman. Ta kish kulluar pak më shumë, të kish marrë sy pak më shumë. Atëre, në korrigjimet e mia, edhe atje në kompjuter e bëja që, jo 30, po 35. Po. Ose, I hith një e zëm 150 gram sheqer, përveç gjalpit e mrat. E shikoja që ishte shumë e ëmbël diçka. Atëre, unë e paksoja pak dozën e sheqerit, sepse tani ju e dini shumë mirë që. Edhe shumë drejt ëmbëlsirave brezi I sotëm nuk rend, nuk shkon. Kështu që I korrigjoja edhe me kalimin e kohës. Po, shumë mirë. Më po shikoj recetat, përveç recetës që ti jep, ke bërë edhe pak histori tradite për secilën recetë. Shumë interesante. Traditat thash janë të lashta që kanë ardhur brez pas brezi. Kjo puna e kësaj lindi, edhe kjo lindi spontanisht, do me thënë, deri në nëntor të vitit të kaluar, kur u bë promovimi i librit të prallave për fëmijë që kisha unë ka prolli me ndjelet dhe u promovua vjet në nëntor, dhe kisha biseduar me atë drejtoreshën e TOEN-s me zonjën Irena, që unë e kam gati një libër gatimesh, dhe ajo më dha një mendim që sikur ta veshim edhe me anën teorike. Tashi unë e mendova që mund të jetë në anën teorike të këtyre recetave, sepse tek recetat u mundova që të ishin shumë të përpikta edhe me të gjithë ingrediëntët, me të gjithë përbërësit që duhet kishte ajo. Atëre, çfarë më duhej të sqaroja? Më duhet të sqaroja pikërisht këtë, që kjo recetë është gatuar fillimisht në këtë vend. E ka gatuar familjet aristokrate korçare, apo e kanë gatuar familjet e periferisë? E ka gatuar më shumë krajina e Korçës, apo e ka gatuar më shumë krajina e Kolonjës? Për shumë në një rast më dilte puna e glikosë, sepse Korça nuk e ka pasur shumë tradit, ka pasur reçelnat, por jo glikot. Glikot ishin të përmetit, por Kolonja bënte shumë krushqime përmetin. Dhe vajzat që martoheshin nga përmeti në Kolonjë, sollën në vete pikërisht edhe këtë. Dhe unë, duhet ta theksoja. Gjitha këto imtësira unë doja t'i sqaroja, ose edhe në një rast tjetër që më doli një, doja kërkoja për një recet, edhe më thot dikush një plak, më thot keqe nëna, kot kërkon se ata që e bënin atë loj gatimi, ishte një ëmbëlsirë, kanë vdekur. Mua më desh të gërmoja dhe ta gjej kush ishte origjina e kush nga ishte gatuar. Dhe të gjitha këto duhet pa tjetër që unë ti pasqyroja diku, se thjesht receta ishte një gjë e thatë. Nuk mund të jep një recetë. Receta gatimesh, gjendë po do, kanë shkruar gjithande, por unë doja pa tjetër të jepja këtë, thash, ta vishja, plus kësa janës tjetër. Kohët ndryshuan, sidomos mbas 90-s, hynë shumë elementet të rinjë, hynë shumë truket të reja, hynë erzat të reja, baharnat të reja, nga perime, nga më të ndryshme, për shumë se kishim të gjuam për para ne, selinon, gjingjërën, këto gjingjër. Dhe unë fillova t'i gatuaj bashkë me gatimet e mia t'i fusnja edhe në atë të traditës, sepse jo, ishim mësuar të grinim piperin e zi ose piperin e kuqë për sipër. Por ama filloj arramuskat, unë duhet pa tjetë të tafusja nga timet e mija. Pra ti nuk I qëndron strikte një recete, edhe bënë dhe duan me këto kombinime. Pikërisht në këto që unë duhet të tifusja si element të rinjë, më duhet të pasyroja diko, se në fundi kush një avë viz do theshte, e po tashin nga ka gënyër kjo lefteria që nga ka futur arramuskat nga qenë ka tradita korçare, ose që gjingjeri nga paske, jo.
Atëherë kjo është duhet të sqaroj dhe duhet të pasqyroj dhe ajo pak histori tradite, unë I kam futur të gjitha këto, që elementet e rinj janë këto, që çfarë shije mund t'i sjellin. Për shembull, ishim mësuar të gatuanim pulën e pjekur. Pa. Që pula e pjekur më përpara bëj e lyeni me krip, me fatlyr, me gjalp, pse jo mund t'i fusni edhe diçka brenda ose disa kore buke, pak arra, në një gjë tjetër që mund t'i fusni. Por ama, kjo ishte një pjekje e tradicionale dhe që e kam theksuar atje. Por ama, unë në libër kam pasqyruar një lloj pjekje tjetër që është me xhinxhër, me selino dhe me karotë. Që ishte e padëgjuar, dhe këta janë elementet e rinj, dhe truket e reja, dhe këta elementet e rinj bëjnë diferencën edhe në cilësi, edhe në shije. Kjo ishte ana pak histori tradite. Ana tjetër, byrekrat për shembull, unë i kam shkruar dhe i kam pasqyruar atje në shumë llojshmërinë e tyre. Qoftë atë lakrori me dy petë, që është kaq karakteristiki krainës Korçës edhe të Kolonjës, po qoftë edhe byrekrat që ne e quajmë byrek me kulaçka. Është një veçantë e Korçës kjo me kulaçka, asnjë rreth tjetër nuk e ka. Ato me kulaçka bëheshin nga ana cilësore, bëheshin një lloj si byreket që rrethet e tjera ose krainat e tjera i bënin pet, por kjo donte edhe kohë më tepër, donte një investim lodhje më tepër. Kurse Korça për shkak i bënte me kulaçka dhe këtë e kanë pasqyruar. Por problemi është që me çfarë harxhi, me çfarë lloj gjelle gatuhet. Dhe aty nuk është vështirë si lakrori ose byreku me kulaçka, sepse kjo është me leta që unë e kam dhënë në një temë të veçantë këtë. Por vështirësia e byrekve që ndronë në cilësinë e gjellrave. Nuk e bën brumi byrekun të shishëm, por e bën gjella, Bronda. Dhe gjella vërtet ka një çik vështirësi. Dhe aty unë kam pasqyruar byrek me gjizë, si ta përgatitësh, me preshë, me kungull, me qepe me domate, me spinaq, me ithra, me lëpjeta, me lakër arme. Dhe të gjitha këto janë pasqyruar si përgatitet njëri harsh tjetri. Por ama duhet ta vishja edhe me anën shkencore të vlerave të këtyre ushqimeve. Atëre, më duhet të gërmoja shumë në internet, në librat shkencor, që çfarë vlerash ka preshi, po çfarë vlerash ka kungulli, po çfarë vlerash ka spinaqi, ithrat e mëra. Dhe atëre, më duhet që dhe kjo të trajtohet nga ana teorike, dhe unë e kam titulluar pak informacion, që bën mirë për këtë sëmundje ose bën dëm për këtë sëmundje. Shumë i bukur ky alternim, që nga mënyra si e shpjegon, dije që e ke pasion gatimin. Pjata jote e preferuar? Unë në fakt byrekrat pëlqej më shumë, por nuk kam ndonjë urrejtje për asnjë lloj gatimi. Pa, ti i pëlqen gjitha, i preferon gjitha. Po, për mua, po u gatua mirë, shishëm dhe me dashuri, ta theksoj këtë. Çdo gjell, çdo gatim, çdo byrek, çdo tavë, çdo ëmbëlsir, për mua është e vlerësuar. Cila është pjata që të kthen pas në fëmijëri? Nuk e di, mbase ai byreku që mamaja na i bënte më shpesh na i bënte kështu me gjizë, me vezë, edhe na i jepte me vete edhe në shkollë. Po, ti the që gatuan për familjen tërkohën edhe besoj që bashkëshorti i yt ka qenë dhe është i kënaqur. Është e vërtetë ajo shpreha që dashuria lind nga stomaku? Është shumë e vërtetë. Unë këtë në fakt e kam vërtet si motiv të jetës sime. Çdo njeri pranon të krijojë një familje, sepse Zoti e ka dhënë që familja është ajo, ose celula e familjes është ajo që krijon vazhdimsinë e jetës. Ajo që na siguron të ardhmen, ajo që na siguron trashëgimtarët, ajo që siguron vazhdimsinë e botës. Dhe përderisa vendos që të krijosh një familje, do të vendosësh që ti nënshtrohesh, ta them në kuptimin e mirë të fjalës së, jo të keqe, ose të pranosh edhe sfidat që ka kjo jetë. Dhe sfida është kjo, që do të ta respektosh atë celul që ti krijove, do të respektosh atë bashkëshort që pranove
të lidhësh jetën, të respektosh dhe të duash ata fëmijë që i sjell në jetë me shumë dashuri dhe që ti realizosh këto që thash, duhet patjetër që ti shërbesh. Dhe shërbimi përveç ta lash, ta ndrosh, ti veshësh tutat, ti veshësh ato këpucët edhe e të tjerat, është që e para është që ta ushqesh që të jenë të shëndetshëm, qoftë fëmijët, qoftë edhe burri. Pra, në qoftë se ti nuk e realizon këtë, nuk e realizuar thash detyrën kryesore. Prandaj them që nëpërmjet gatimit jep dashuri tek njerëzit e tu, tek njerëzit e familjes, tek bashorti, tek fëmijët, por jep dhe shëndet. Dhe përderisa u jep shëndet, ti je e lumtur dhe e gëzuar brenda vetes tënde. Po, ne shqiptarët kemi një guzhinë të bollshme, si mendon? Unë them që kemi një guzhinë shumë të bollshme. Jo vetëm recetat strikte, që po që se do t'i grumbullojmë, janë shumë, por nga një recet mund të rilindin të themun dhe disa nën recetat të tjera. Që shton një element, shton një diçka tjetër, dhe ato e merë qofte dhe një emërtim ndryshe pastaj. Për shembull, fjala musaka që është përdorur tek ne, musakaja zakonisht më përpara, nënat, e bënin me patate, edhe me presh, dhe me mishë të grirë, pse jo dhe me atë kremin që tani quhet beshamel. Por, më përpara e quanin krem, që e bënin me atë mjellin e skuqër, me pak gjalp, i hithni qumshtin, edhe shtresave, midis mishit të grirë, edhe që mishi grirë kuptohet, bëhej me atë qepën e, jo të skuqër të djegur, me atë qepën e tretur, që është e të i dukshme, sepse djegja e qepës e hidron gjithmonë. Mos pretendojmë që duke e skuqur sa më shumë do bëhet në asnjë mënyrë, nuk e bën të shijshme, po ja heq shije. Pra ai mishi i grirë bëhej me atë qepën e tretur dhe atë kremin që ja hitin midis shtresave, një shtres patate, biles fillimisht edhe ose i zjenin pak patatet që të ishin të zbuteshin pak ose i piqnin pak në sobë që të mos ishin fare të forta dhe gunga dhe i shtronin shtresa mbi atë shtronin ato preshte e prerë jo shumë copa të trasha por pak më të cekta 2 cm edhe pastaj hidhej mishi i grirë dhe beshameli dikush mund thotë atëre nuk ishte mish të grirë. Por kishim ato makinat që ishin ato që ishin kështu primitive ta quajmë, ose kishin një kërcu të vogël që me një spatë të vogël tak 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 e prisnin e bënin copka të vogla dhe e krijonin mundësinë aty mishit të gri. Dhe shtronin përsëri pastaj me ato patatet, edhe atë kremin përsipër, beshamelin dhe me veze me kështu. Dhe bëj shumë e shishme musakaja. Por tani musakaja ka ndryshuar dhe bëhen dhe musaka edhe me patligjane, bëhet musaka edhe me lule lakër, musaka edhe me kungulleshka, do më thëmë përmesh patates, kuptohet, ose edhe mund të mos jetë patatja, mund të jenë këto zërzavatet e tjera, musaka me zërzavate për shumë. Kështu që them, janë disa nga një recet, lindin dhe disa nën recetat të tjera, që gjithmonë pasurohet, por edhe nga njëra zonë tek tjetra, kalojnë, meren, pasurohen, dëme e huajn, e marin, edhe rrethet e tjera dhe edhe e gatuajnë. Ke menduar për një libër të dytë me receta gatimi në të ardhmen? Nuk e di, deri tani, unë kam shumë në fakt, shumë receta që kanë ngelur jashtë kësaj 150-ës, që janë dhe receta të reja dhe moderne dhe më mërësira nga këto të fundit fare kështu. Dhe i kam, i ruaj me shumë dëshirë dhe fotografit që kam bërë me atë telefonin tim. Por, deri tani nuk kam menduar që mund të bëj një libër tjetër gatimesh. Sepse, në fundit unë kam punuar gjithë jetën mësuese. I jam përkushtuar profesionit tim me mishë me shpirt. E kam dashuruar profesionin tim dhe fëmijët që kisha para syve të mi në bangat, po, në bangat e mia. Me atë dashurin maksimale, u fërkoja kokën, u jepja dashurin, u jepja për krajën time, edhe atëre kur ishin në siklet fëmijët që kishin dhe konflikte me prindit, si në mos vajzat. Dhe thash një pjesë të madhe të përkushtimit tim e kam në këtë të edukimit
të anës të rajtimit pedagogjik të fëmijëve. Kështu që unë dua që këtë anë, do më thënë, tretimin pedagogjik, tretimin psikologjik, tretimin edukativ të fëmijëve nuk dua ta le pa përfshirë në librat e mia. Po, dhe ti ke nxjerrë dhe disa libra për këtë fëmijë. Tek libri për shkak që doli vjet me pralla edukative për fëmijë, thash, është futur. Plus tek libri tjetër që do të promovohet në Panajir, që titullohet Njeriu i mirë, në panajirin e këtij viti, në tortani. Në këtë panajir, më datën 15, ditën e premte, më datën 15, në orën 11, tek stenda Toena, në Pallati Kongreseve, libri titullohet Njeriu i mirë, me rrëfenja dhe tregime nga pasuria gojore e popullit tonë. Dhe është më tërmet një libër që unë e kam pasqyruar, thash, edhe në anën artistike të përmbajtjes të tregimit, por në thelb kam pasur mesazhin, si tek libri i fëmijëve të vegjël që ishte Kaprulli Mendjelet, edhe tek ky, që ky është për adoleshent, dua ta theksoj. Është mesazhi pozitiv që përcjell në fund të çdo libri, domethënë anës edukative të tyre. Dhe përveç kësaj, edhe shumë artikuj që kam botuar në për gazeta, kam trajtuar këtë temë, edukimi i fëmijëve, të qëndrojmë pranë fëmijëve, t'u japim, të mos i dhunojmë, t'u japim fëmijëve aftësinë ose të drejtën që të bëhen të mirë duke vlerësuar veten, jo duke e llastuar, por duke e vlerësuar në kuptimin e asaj që gjithçka të jepet me karar, thot populli. Do më thënë, dhe për këdhelin, dhe trajtimin, edhe plotësimin e kushteve, ta japi në raport të drejt edhe me kërkesën e llogaris. Jo çdo gjë që më kërkon djali dhe vajza ime, dhe edhe duke përplasur këmbën, do t'ja plotësoj. Jo çdo gjë që thot po edhe atje në shkollë të gjithë shokët dhe shoqet të më binden mua, dhe unë t'i them po, t'ke qenë mamit, t'ke qenë babi. Jo, në asnjë mënyrë. Pra të jetë i kombinuar drejt raporti dhënje dashurie dhe kërkes llogarie. Dhe në këtë mënyrë do të dalë një fëmijë që do të di pastaj të respektoj shokët, do di të vlerësoj, të japi dashuri, të vlerësoj të tjerët, të marrë në konsiderat këshillat e të tjerëve, do me thënë, të bëhet njëri së pari, dhe duke u bërë njëri, ai ka vlerësuar veten. Dhe duke vlerësuar veten, sigurojmë ardhmërinë e këti brezi të edukuar, që, për të cilin ka shumë nevojë ky vend. Dhe ose diçka tjetër që unë kam me tërmend merak gjatë gjithë jetës sime si mësuese, këtë të edukojmë dashurinë për vendin. Fatkeqësisht, po vëre që sot ka ndryshuar pak kahu i kësaj forme dhënje edukimit tek fëmijët. Ka ndryshuar kau edhe tek mënyra se si, qoftë edhe ambienti shoqëror, qoftë dhe prindrit nga ndonjëherë flasin kaq kujdesur, duke thënë, mallkuar qoftë ky vend. Ç'është ky vend? Të ikim mos ja pafshim syt këtij vendi. Është më tërmend për të ardhur keq. Ne nuk mund të flasim me superlativa që vërtet jetojmë në një vend të mrekullueshëm. Jo. Kemi shumë halle, shumë probleme, shumë të meta, por ama kur nuk mund të mallkojmë vendin tonë, të thejmë, të edukojmë fëmijët me këtë, mos ja pafshi sytë. Gjuha jonë dhe vendi ynë janë identiteti tonë, ku do që të shkosh, qëfar do që të bësh në çdo vend të botës. Ky është identiteti tonë që do të na ndjeki si hije ose si imazh, ku do që të jemi. Prandaj dua që me gjithmonë të transmetoj dhe e kam theksuar këtë, që duhet jemi shumë të kujdesshëm në këtë, që vërtet nuk jemi mirë. Po ky është vendi tonë dhe duhet ta duam, se kur të bëhet mirë, përsëri ata që kanë ikur dhe janë larguar do të kthehen këtu në vendin e tyre dhe të jenë të sigurt kushdo që malli për këtë vend do t'i djeg. Pse? Sepse është vendi tënd. Dhe nuk mund të themi që mund të bëj një krahasim kështu me nënën, që unë nuk e dua nënën time sepse nuk është e bukur. Nuk e dua nënën time sepse nuk është e veshur mirë. Nuk e dua nënën time sepse nuk është drejtoresh, shefe e diçka tjetër. Nëna ime është kjo. Dhe sido që të jetë, unë e dua dhe më duket sikur është nëna më e mirë në botë. Kështu është dhe vendi ynë. Kemi halle shumë, por dashurinë për atë dheun
kur nuk duhet ja ushuajnë fëmijëve. Dhe unë dhe në artikull gazete, dashuria për mëmë dhe unë e kam shkruar dhe e kam nxjerrë në fund këtë që thash, në vazhdim të një episodi që më ka rënduar vetë kur kam qënë diku në Greqi, që sa keq e kam përjetuar atë të qënurin atje, larkë vëndit tim. Më dhim të shpirti dhe qaja, kur shikoja ata djem që vinin atje në Greqi, të qirë, të lodhur që i kishin ecur 2 javë me ato këpucët copë, dhe unë qaja e qaja pa pushim, jam binë në nashtesha. Dhe me tërmëndo më thëmë, ka dhëmbur shumë, nuk ka si vëndit të. Po, faleminderit për këto fjale për zemrën që ke një pyetje e fundit Lefteri, duke qenë se edhe besimtare e krishtere, Jezusit, a ke ndërmend të shkruash diçka për fëmijët me mesazhe biblike? Po. Unë fillimisht doja të sqaroja këtë fakt që i kam vënë qëllim vetes që në vazhdim të librit për fëmijët e vegjël, që është e prallave. Libri tani për adoleshentët, kam nisur po shkruaj një për të rinj dhe të rritur, sepse dua që të realizoj një trilogji moshash. Do më thënë, fëmijë të vegjël, adoleshent dhe të rritur. Por tani në këtë moment mua më lindi një ide duke marrë edhe pak këtë mendim dhe këtë spunto, këtë shkas, edhe nga djali, sepse të gjithë familjen i kam besimtar, edhe çunat, edhe nusën, edhe fëmijët e vegjël, dhe kam menduar që sikur të krijojmë mundësin të shkruaj një libër me tregime për fëmijët e krishterë. Pare se sa ta nisë këtë libër, do më dhe kjo është një dëshire madhe e imja, që unë do të doja që Zotit të më bekoj edhe të ma japi këta aftësi për të pasqyruar sa më mirë në tregimet e mija, t'i pasqyruoj ato mesazhe që jep Biblia, por kuptohet mesazhin të veshur me anën artistike dhe me ngjarje nga ndodhitë e fëmijëve sot. Por ka rëndësi që ai të transmetohet tek fëmijët e krishterë për t'i edukuar fëmijët me atë ndjenjën e dashurisë dhe të besimit për Zotin, për Perëndinë. Kjo jo vetëm për fëmijët e krishterë që kanë shumë nevojë, por çdo fëmijë mendoj që nëse ta lexoj, ti lexoj ato tregime, pse mos i marr ato mesazhe që të bëhen me të vërtet fëmijë kaq të mirë, kaq të bindur, kaq të urtë, kaq të sjellshëm dhe kaq kurajoz, sepse Zoti vërtet thot unë të drejtoj, po na ka dhënë mendje dhe thot me atë mendje që të kam dhënë, puno, lufto, argumento. Kështu që dëshira ime do të ishte e madhe nëse Zoti ma jep këtë bekim që ta realizoj këtë libër. Sigurisht që do ta jap. Unë t'uroj të kesh jetë të gjatë një herë. Falenderoj shumë. Faleminderit për gjitha që na the sonte. Nëse mundem, domethënë ta shtoj diçka në këtë, do të doja që nëse do të ketë ndonjë pyetje, ndonjë paqartësi, domethënë libri është shpërndar në disa librari, por unë do të theksoja që një numër i mirë librash është quar dhe të qendra Stefan, të qendra Stefan të tëra. Që besimtarët tanë mund të gjejnë aty librin edhe mund të përdorin. Në kushdo që ka dëshirë për të pasur një kopje. Dhe një mesazh tjetër do të doja, në qëfse kemi kohë, kuptohet, do të doja që ky është, thash, një libër, prandaj është titulluar dhe gatuaj për familjen, një libër që mund të shërbej vajzave, nuseve të reja, pse jo, të mos e kenë mbi tavolinë, sepse është një libër që është shumë praktik, shumë recetat e librit, pra shumë praktik, shumë konkret dhe me shije të jashtëzakonshme, sepse anvisat tona më përpara nuk kishin mundësi të vinin në konat e të blinin shumë lloj shmëri, ashtu ushqimesh e gjërat, por me ato pak ushqime që kishin, sa jonin aq bukur dhe aq shpejt dhe aq mirë, sa me të vërtet dhe anvisat e reja i edukon sot që mos vrim mendjen, po unë nuk kam në shtëpi çfarë të gatuaj sot, po kam e zem 2-3 patate, kam 2-3 presh, kam 2 selino, kam 2 patligjane, e qa mund të bëj, e 2 domate, e qa mund të bëj,
dhe atje, duke gjetur receta të tilla shumë të thjeshta, mund të gatuash, mund të gatuash çfarë. Një imam bajaldi shumë të thjesht me i tavë të vogël me ato që thamë, ose një supë, ose diçka tjetër. Pra, ka receta shumë konkrete që mund t'i përdorin dhe do të kënaqet. Dhe pavarësisht se thash, nuk mund t'jetë një libër master shefash me figurat, me ngjyrat, por atje ke një dopjo libër. Një është receta dhe një është ana teorike. Si ka përmbajtja. Gatuaj për familjen nga Lefteri Gjoshe, miq të familja 7, kemi mbritur në minutat e fundit programit ton, kujdesemi gjithmonë që sjellim tek ju mesazhe të bukura, të ftuar me histori interesante. Nëse keni dëshirë të ndiqni intervistat tona, ju mund të klikoni pas pak ditësh edhe në rrjetin social YouTube. Kalofshi bukur.